I ftojmë të gjithë të rinjtë e fresh, dhe jo vetëm. Në finalen e madhe të 8 kandidatëve për kryetar të fresh, më 19 tetor në Pallatin e Kongreseve. Ky do tjetë dhe debati i fundit live i 8 kandidatëve, ku do kenë edhe një herë mundësin të shpalosim platformat e tyre, për para ditës votimit. Ndërko votimi për kryetarin e rinjtë fresh do tjetë më 22 tetor, për herë të parë me parimin një antar, një votë.